Zgjedjet e 23 qërëshori 2013 -20 do të shënonin rikëthimin e socialistve në pushtet pas 8 viteve në opozit. 8 vite të gjata me zbeteja parlamentare, protesta qytetare deri greva e urije që kërkonin ndryshimin e qeverisjes. Alianca e një prilit me ishë bashkëpuntorin e më pas kundështarin politik i Lirmeta do të rezulton e sukseshme, duke i dhën të majtës e bashkuar afro 1 milion vota e gati një shumica absolute në parlamentin shqiptarë. Pavërsisht toneve shpesh të ndezura dhe akuzave të ndërsjelta gjithë fushatës elektorale, e djela e zgjedjeve më 23 qëshor unë bëllë e paqt, i vetëmi i moment që u dukë se rezikoj të një lost e procesin, ishte vrasja e një simpatizantit të lësejis në një këzë në laq dhe plegosja e kandidatit partiz demokratike Mhil Fufi. Por që dhe mbarvajtja që karakterizojnë në tërsi procesin e zgjedjeve, bëri që kjo njari e rënd të mbete e izoluar dhe palet politiket ka përcenin tensionet e kryuara për shkak të saj. Zgjedhjet morën me njerë një vlerësim pozitiv nga faktori ndërkomtar dhe organizatat që i vëzhguan ato në teren. Më 24 qeshor në raportin e vetë para prak, OSB Odiri arinte në konkluzionin se zgjedhjet e 23 qeshorit ishin konkuruese me pjesmarjen aktive të qydetarve për gjithë fushatës dhe në respekt të mirëfidh për lirit themelore. Por më i rëndësishëm ishte fakti se kjo proces zgjedhor u pranua si i lirë dhe i drejt nga gjithë faktori politik në të majte në të djatë duke e forcuar një që për hirtë së vërtetës ishte vendosur më parë në terenin politikë shqiptar nga socialistët, kur humësi i pranon rezultatin dhe vendos të tërhiqet. Në një vendim të prerë kam vendosur tja për dorheqen në njështë... Dhe kështu ndodhi në fakt pas zgjedeve të 23 qërëshorit, sa Liberisha pranoj humbjen dhe vendosit largohi nga drejtimi i Partisë demokratike. I tër procesi 23 qërëshorit dhe rezultati që ato solën morën vlerësimin pozitiv, jo vetëm të partnerve europian, por edhe e partnerit kryesor strategjik të Shqipëris, shteteve të bëshkuarat Amerikës, pa ko pas gjedjeve ambasadori Amerikanë të Iran, Aleksandr Arvizu, i konsideroj ato si më të rëndësishmet që nga viti 1992,